Genealogjia e zotëve. Zeusi në fron, Olim. Përdhunimi i Persefonit Prosperine. Pasardhësit e Prometeu. Odiseu dhe njerëzit e ti ndeshe me ciklopët. Python dhe qerja e ti, të gjithë në flak, ran në tokë. Pegasus dhe Bellerophon. Perseu dhe Herkuli. Medusa. Minotauri dhe Tezeu në labirin. Atalanta dhe Molla e Ardhë. Akili dhe Dera e Trojes. Helena e Trojes. Kali i Trojes. Aventurat e Odises. Enea dhe Sibyl hynë në barkën e Charon. Teba dhe Atreida. Dera e Athinas.